Në Shqipëri, kandidati shumicës së djathtë të drejtuar nga kryeministri Sali Berisha, antari i gjykatës kushtetuese Xhezai Zakanjori, është tërhequr nga gara për president. Vendimi i tij erdhi pas dite, ndërsa sot parlamenti mbylli pas një rezultat raundin e tretë të votimit në mungesë të konkurrentëve në garë. Në dy raundet e tjera kërkohet një shumicë thjesht për zgjedhjen e presidentit. Votimi i katërt do të zhvillohet para ditën e ditës së hënë. Të ndjekim nga Tirana për Ollësi korrespondentin ton Armand Mero. Në Shqipëri procesi i zgjedhjes së presidentit të ri të vendit mori sot një kthesë të papritur, kur pas dite kandidati i propozuar nga shumica, antari i gjykatës kushtetuese Xhezai Zakanjori, njoftoi tërheqjen e tij nga gara. Zoti Zakanjori nuk u zyrtarizua asnjëherë nga shumica për shkak të mungesës së një marrëveshjeje me opozitën e cila kundërshtoi kandidaturën e tij si një propozim të njëanshëm. Në intervistë për Top Channel, zoti Zakanjori ka deklaruar se nuk do të përfshihet në raundin e katërt pasi e konsideronte shumë të rëndësishëm faktin që opozita nuk kishte besim tek ai. Kjo sipas tij do të paraqitonte vendimarrjen e tij të arshme në një kohë që Shqipëria, siç theksoi zoti Zakanjori, përballet me sfida të jashtëzakonshme. Vendimi i zotit Zakanjori erdhi në një moment shumë të rëndësishëm të procesit për zgjedhjen e presidentit. Sot në parlament u doq dhe raundi i tretë i votimit pasi sërish nuk kishte asnjë kandidat në garë. Seanca u pasua edhe nga polemika mes palëve, të cilat akuzuan njëra tjetrën si përgjegjëse për pengimin e procesit të integrimit. Socialistët sepse sipas tyre shumica nuk ofroi asnjë mundësi kompromisi, ndërsa kryeministi nga ana e tij sepse siç tha ai, opozita synonte bllokimin e procesit. Tërheqja e zotit Zakanjori duket se krijon mundësi të reja për të dyja palët dhe rihap lojën. Në dy raundet e ardhshme nuk kërkohet më një shumicë cilësuar, presidenti mund të zgjidhet dhe me 70 plus një votë. Në një situatë të tillë janë të shumta të panjohura, i rëndësishëm për të parë qëndrimi që do të mbajë Partia Demokratike në pushtet, nëse ajo do të përpiqet të hapë një proces dialogu me opozitën për gjetjen e një figure që të ketë mbështetjen e të gjithë palëve, apo do të kufizohet vetëm të shfrytëzojë rigorozisht hapësirën që i jep kushtetuta dhe do të rikthehet idesë fillestare të zgjedhjes së një eksponenti të vet. Në një rast të tillë, pikpyetjet shtrohen mbi qëndrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, alati kryesor në koalicionin qeverisës të kryeministit Sali Berisha. Drejtuesit e saj janë shprehur publikisht në fillim të procesit se ishin kundër zgjedhjes së një figure politike nga Partia Demokratike. Koha në dispozicion nuk është e gjatë. Kryetarët e grupeve parlamentare vendosën sot që votimi i katërt të mbahet ditën e hënë. Për pasojë, fati maksimal kur mund të zhvillohet raundi 5 dhe i fundit është e diela 17 qershor. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.